Hernë, vazhdim të komunikimeve të vazhdueshme të hershme që kemi pasur me kolegët tanë të Spitalit të Shkodrës, kolegët mjek dhe jo vetëm, por edhe përfaqësues të infermierve dhe të stafit tjetër mjekësor, për të informu për gjendjen e përgjithshme të situatës në Shkodër, dëshiroj të bëj këtë komunikim me ju për të tërheqë vëmendjen e strukturave përgjithse, të cilat do duhet të reagonin në këtë situatë, por njëkohësisht edhe për të shprehë mbështetjen e jashtëzakonshme dhe mirënjohjen pa fund të gjithë kolegëve tanë dhe gjithë stafit mjekësor të Spitalit të Shkodrës dhe të qendrave shëndetësore në qytetin tonë dhe në qarkun tonë për situatën e jashtëzakonshme me të cilën po përballen me përgjegjësi maksimale dhe me vetmohim të admirueshëm. Thënë kjo, desha të tërheqë vëmendjen e qytetarëve shkodranë veçanti për situatën tepër alarmante në të cilën ndodhet qyteti ynë mbas zhvillimeve të fundit, mbas konfirmimeve të fundit për prekjen e qytetarëve shkodranë nga koronavirusi i ri, është evidente tashmë fakti që ky virus është prezent në disa vatra tashmë në qytetin tonë dhe për fat të keq konstatojmë ashtu si që javë për para, që e njëjta situatë mos kokqarje vazhdon nga ana e strukturave shtetërore, qeveritare përgjithse për të përballë me situatën alarmante të cilën po kalon Shkodra. Është e pafalshme mungesa e rritjes apo e shtimit të testimeve, gjëtë cilën e kemi ngrejt me forcë, tash të paktën 3 javë, përsa i përket qytetit tonë në veçanti, por edhe mbar Shqipërisë në përgjithësi. Pra edhe njëherë në kushtet kur ka me dhjetra qytetarë shkodran të konfirmuar tashmë si të prekur nga koronavirusi, është e pafalshme që akoma nivellet e testimit apo shifrat e testimit mbeten tek 322 në total që në fillimin e kësaj emergjence. Ndërkohë që e them vazhdimisht si mjek, por edhe duke ju referu të gjitha ullzimeve të OBSH-s dhe specialistëve ndërkombëtar dhe atyre vendas të përgjithshëm, do duhej që në situatën e cilën po kalon Shkodra, me këtë numër prekjesh, do duhej që të zhvilloheshin disa qindra testime në ditë, do duhej urgjentisht, dhe këtu gjej rastin të bëj thirrje strukturave të shëndetësisë dhe strukturave qeveritare përgjithse të rrisin urgjentisht numrin e testimeve në Shkodër, ashtu siç e kërkojnë vazhdimisht tani më çdo specialist i fushës, ndërkombëtar por edhe vendas, ashtu siç patëm rastin ta dëgjojmë dhe siç e kërkoi edhe Pipero, doktor Pipero sot si një ndër figurat të cilat po apo specialistët të cilët po përballen në vit të parë me trajtimin e të prekurve nga ky koronavirus, duhet urgjentisht një ndryshim strategjie, shtimi i vrullshëm, i shpejt, i menjëhershëm, urgjent i testimeve si e vetmja mënyrë për të gjurmu, për të identifiku dhe për të izolu personat e prekur. Pra i bëj edhe një herë thirrje kryeministrit ton të heqë dorë nga modeli i përfaqësimit nga i vetë të ministrit të shëndetësisë, të ministrit të rendit, të specialistit të epidemiologjisë apo të specialistit të financave, të ti lërë sot më shumë se kur specialistët të flasin, të dëgjoj me vëmendje opinionin e tyre dhe të zbatoj me rigorozitet dhe urgjentisht domosdoshmërinë e bërjes së numrit adekuat të testeve, pra të shtohen urgjentisht testimet si e vetmja mënyrë për të pas një pasqyrë reale të gjendjes aktuale, jo vetëm në Shkodër, por në të gjithë vendin, pasi jam i bindur që e njëjta situatë e cila shfaqet e mshehur jo pa qëllim nga strukturat shtetërore është edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë. Pra është evident fakti që sapo rriten, sapo shtohen paksa testimet, menjëherë rritet edhe numri i personave të identifikuar apo të konfirmuar si pozitiv. Është pafalshëm fakti që ndërkohë që kemi këto numra të prekurish,
të vazhdojmë të qëndrojmë akoma tek 32 testimet e ditës së djeshme, apo tek 35 testimet e ditës së sotme. Pra, nërkohë që duhej sot aktualisht vetëm në Shkodër të ishin disa qindra mos mira testime, si e vetëm janë njërë për të gjërmu, identifiku dhe izolu për hapjen e virusit. Zoti Spahia, duke patur parasysh që janë 3 pacientë dhe njët i 4 i cili ka ndërruar jetë pikërisht në reanimacion, i cili ka qenë bartës, po ashtu edhe 2 persona të cilët janë infermier, tashmë spitali i Shkodrës është kthyer në një vatër të koronavirusit. Ju si mjek, a shihni si shqetësuese një fakt të tillë dhe pse po tenton ministria të mos jap emrat, të mos e raportoj rastet e viktimave në Shkodër, dhe veçanërisht në Shkodër kemi 2 viktima të cilat nuk janë raportuar nga ministria? Po, është tepër shqetësues, tepër alarmant fakti i 3 viktimave tashmë të konfirmuara si të prekur nga koronavirusi në Shkodër vetëm. Numri jashtëzakonshëm i personave dhe personel të spitalit të Shkodër të prekur nxjerr pa një fakt tepër të trisht, gati kriminal, tentativën e strukturave qeveritare shtetërore për të mbulu, për të mshehë, për të mbajtë në rësirë të plot zhvillimet reale nga ky koronavirus, apo prekjen reale dhe shpërndarjen e ti në popullat nga koronavirusi. Është tashmë e kotë tentativat e qeverisë për të mbuluar këto viktima apo këto vdekje si vdekje të lidhura me patologji të tjera, pasi në momentin kur konfirmohen si të prekur nga kjo patologji, pa tjetër që sigurisht arsyeja reale dhe vërtet e vdekjes mbetet pa dyshim prekja nga koronavirusi. Pasi tani më është një evidencë botërore, është një fakt i njohur botëror, ndikimi jashtëzakonshëm që ka ky koronavirus pikërisht tek përkeqësimi imediat i situatës tek pacientët të cilët kanë probleme kardiake, kryesisht pulmonare, probleme me nefrologjike, përveshkat pra, hipertensioni etj. Pra, është e kotë tentativa për të mshehë mbas patologjive tjera apo për t'i dhënë një emërtim tjetër vdekjeve nga ky koronavirus. Do të ishte shumë normale marrja e masave adekuate, qartësia e plot dhe transparenca e plot në komunikimin me qytetarët e saj nga ana strukturave qeveritare. Pra, dhe ajo çfarë vazhdojmë ta konsiderojmë pjesën më të rëndësishme apo kryesore në gjithë këtë luftë, rritja e menjëhershme e testimeve. Siç e ka thënë edhe drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, testim duhet të jetë kryefjala si mënyra e vetme për të krijuar pasqyrën reale të prekjes të popullatit nga ky virus apo përhapjes së këtij virusi në popullat, dhe mundësisë që jep kjo pasqyrë reale specialistëve të fushës për të mbarë apo të ndërmarrë hapat e duhur në përballimin adekuat të kësaj emergjence. Më vjen keq ta them edhe një herë, është domosdoshme që kryeministri të heqë dorë nga marrja e roleve të ministrit të shëndetësisë, të ministrit të rendit, të ministrit të financave apo të specialistëve të epidemiologjisë. Duhet urgjentisht të dëgjoj zërin e specialistëve, të cilët me forcë tani më po e kërkojnë ashtu si që kemi kërku ne tash të pak të në 3 javë me insistim, po e kërkon çdo specialist, edhe ato si Pipero Sfumi, të cilët janë në vit të parë në përballjen me këtë situatë, domosdoshmërinë për ndryshimin urgjent të strategjisë dhe bazimin e saj tek testimi sa më i madh, me shifra sa më të mëdha të popullatës, sidomos aty e shtresave të cilat janë më të rrezikuara, dhe kam fjalën këtu për stafin mjekësor, infermieristik, dhe jo vetëm, të gjithë stafin e shëndetësisë, por edhe policinë apo ato pjesë të administratës të cilat sot janë kryet detyrës dhe vazhdojnë ofrimin e shërbimit të tyre në kontakt me popullatën. Edhe një herë, du të rikujtoj edhe një fakt, është e pafalshme që një pjesë madhe e personave, staf të spitalit të Shkodrës, mjek dhe jo vetëm, por edhe infermierë dhe tjerë, kanë qëndru për ditë të tëra në pritje të realizimit të testeve, nërkohë që janë përballë me mos kokëqarjen apo me indiferencën
e strukturave përgjithse për të garantuar atyre minimalisht testimin dhe për të garantuar atyre edhe atë çfarë i mungon që në ditën e parë të përballjes me këtë situatë, mburojen minimale mjetet minimale, pajisjet minimale për të mbrojnë nga ky koronavirus, të cilat akoma sot vazhdojnë të kenë mangësi të theksuara dhe janë pothuaj inekzistente. Zoti Spahia, dy pyetje. Pikë së pari, në gjykimin tuaj, pse ky numër testesh vijon të mbati ulët në Shqipëri? Mungojnë tamponet, mungojnë kapacitetet apo çfarë ndodh? Dhe pyetja e dytë, a është kjo shifra reale në gjykimin tuaj me informacionet që ju keni në Shkodër, apo realisht Ministria e Shëndetësisë po luan një lojë që mund të jetë rrezikshme për të nesërmen? Çka do të thotë? Po luhet me shifrat dhe nesër mund të jetë një këmban më fort alarmi që mund të ketë një përhapje të mëtejshme të COVID-19-s në vendin tonë. Shiko, edhe njëherë duke fillu tek arsyet e vërteta. Ne kemi ngrejt zanin vazhdimisht të paktën të është një muaj për dy arsyet kryesore të cilat mendojmë dhe praktikisht besojmë që janë arsyet e vërteta për numrin e ulët të testimeve. E para mungesa e numrit të mjaftueshëm të testeve, e cila u konfirmu edhe nga deklaratat së fundmi të pak ditëve më parë të Ministrës së Shëndetësisë, por edhe të deklaratat e përfaqësuesve të Komisionit të ekspertëve, të cilët përveç mungesës së numrit adekuat të testimeve, nxorën në pahë edhe një tjetër aspekt, pamundësinë reale apo mangësinë logjistike për të realizuar një numër të mjaftueshëm testimesh në Shqipëri. Përfaqësuesi i këtij komiteti, siç e patë të rastin ta dëgjoni, deklaroi se aktualisht Shqipëria mund të realizojë nga 200 deri në 500 teste maksimumi, pasi ka vetëm një pajisje aktualisht në dispozicion në funksion e cila ndodhet tek Instituti i Shëndetit Publik dhe kapaciteti i saj është nga 200 deri në 500 testime në 24 orë. Pra ka një ndërthurje të mungesës së numrit mjaftueshëm të testeve, të cilat nuk e kalojnë shifrën 2000, paktën deri para pak ditëve, sot janë akoma më pak, por edhe mungesës së kapaciteteve logjistike për të realizuar këto testime. Kësaj sigurisht i shtohet edhe një tjetër aspekt i cili mund të qëndrojë dhe besojmë që qëndron, fakti që numri i ulët i testimeve sigurisht mund të jetë edhe një strategji e cila mund të jetë zgjedh me sa duket nga qeveria shqiptare pikërisht për të majtë numrat e ulët të personave të prekur për ta konsideruar një sukses, por kjo është një lojë e rrezikshme e cila nuk mund të bëhet në kurrizin e shëndetit dhe jetës së qytetarëve shqiptar. Vetëm disa persona të papërgjegjshëm mund ta konsiderojnë një fakt të tillë, një lojë të tillë në kurriz të shëndetit dhe jetës së qytetarëve. I bëj thirrje kryeministit të heqë dorë edhe një herë urgjentisht nga ky model. Modeli aktual duhet të ishte modeli i transparencës së plotë, të cilën e kanë adoptuar të gjitha vendet e zhvilluara demokratike. Përsa i përket çdo nisme që merret në kuadër të luftës ndaj këtij koronavirusi, por edhe ndërmarrjen urgjente të hapave konkret për sigurimin e testimeve dhe kapaciteteve duhura për të kryer këto testime. Ne kemi thënë që ditët e fundit të janarit, ditët e para të shkurtit, me insistim që duhet urgjentisht të merreshin masa pikërisht për përballimin e një situate të tillë. Çdo thirrje e jona ka rap për fat të keq në vesh të shurdhër, u konsideru gati një lajthitje e opozitës, sot po shohim që çdo fjalë nga ato që kemi deklaru që ditët e fundit të janarit, ditët e para të shkurtit, po dalin deklarata reale, po dalin situata konkrete reale, të cilat strukturat përgjithëse të qeverisë do duhet ta kishin parashikuar dhe do duhet të kishin marrë masat adekuate paraprakisht. Ne do duhet të kishin paraprakisht kësaj situate me masa konkrete në aspektin mjekësor dhe jo vetëm. Sot gjendemi duke ndjek apo duke konfirmu pacientë të cilët për fat të keq paraqiten tepër vonë në strukturat spitalore dhe për fat të keq një pjesë jo e vogël e tyre po përballet me humbjen e jetës, dhe këtu dëshiroj të theksoj edhe faktin e
një tjetër aspekt të të trisht, faktin që jemi vendi me numrin më të lartë të vdekjeve në rajon dhe jo rastësisht me numrin më të ulët të testimeve. Edhe njëherë, domosdoshmëria e rritjes së testimeve është prioritare në këtë situatë, ndryshimi urgjent i strategjisë. Asaj që e kemi thënë tash 3 javë dhe që po e thojnë me forcë, po e thojnë me forcë edhe specialistët tani më edhe ato që janë në vit parë të luftës ndaj këtij. Edhe diçka koronavirusi. Edhe diçka fundit. Po diskutohet që Shkodra mund të ketë një trajtim ndryshe me VKM sa i përket masa të madhe për shkak se po thotë si katra ditë më rrezikshme. E qikoni në atë çfarë ju keni bërë si analizë, qoftë si opozitë, por dhe si mjek, që duhet trajtuar në mënyrë të veçantë Shkodra për masat, kryesisht distancim social, por jo vetëm për shkak të këtij trendi të rritjes së numrit prekurve. Shkodra në një farë mënyrë ishte pasqyra e reale e asaj se çfarë mund të ndodhë në rast të neglizhimit apo mas marrjes së masave të duhura nga ana e strukturave përkatëse. Ne kemi theksuar me forcë nuk mund të ndalohet apo të frenohet, të identifikohet dhe të izolohet ky virus duke zhvilluar një mesatare prej 10 testimesh në ditë, pasi janë gjithsej 322 deri më sot që nga fillimi i kësaj situate. Pra i bjen edhe më pak se 10 testime në ditë. Nuk ka asnjë mundësi e hedh po çdo specialist i fushës e kundërta është e vërtet do duhet që me qindra testime të ishin realizuar vetëm në Shkodër në ditë në këtë situatë ku është evidente pasja e disa vatrave tani më të prekurish nga ky koronavirus do duhej urgjentisht të ndërmerreshin këto hapa urgjente shtimi i numrit të testimeve, ndërmimi ndjekja dhe izolimi këtyre personave. Nuk shoh asnjë reagim nga ana e strukturave të qeverisë, do i bëj thirrje që urgjentisht të ndërmarrin këto hapa dhe jo vetëm në Shkodër, pasi kam bindjen absolute që situata është pak a shumë e njëjtë në gjithë Shqipërinë dhe nga momenti në moment mund të plas në çdo qytet tjetër. Pra, shtimi i testimeve edhe njëherë dëshiroj të vetheksin me forcë këtu, është vetëm janë rrugë ndryshimi urgent i strategjisë së deri tanishme të qeverisë dhe vëmendja maksimale tek specialistët e fushës dhe tek personeli i shëndetësor në gjithë vendin. Faleminderit. Faleminderit.